Vëvës s'kan drejt mu më drejtu mu. Ja, se më pëtu si vëvës. Ju deklaru publikisht, falenderit shumë. Hiç mos u deklaro, lutëm himana. Është dhe ti protesto. Hen, sekreti komunal. I kanë të gjitha nëse më pengot, lutëm shkoj ki punë tua, po të pengojën e ty në punë tua. Jo, pengom njerëz. Ti më pëse me të pengu, s'ka me të falë me ngrutë. E krymë. Po në tjeti aj që më tregon mua me folë, pretëm që aty foli. Jo, ti si e me mu si më folë. Kur? Jo ti po kur kush? Kur, heq? Tjera parë më ramë ti mu që më pengon. Ti e mu më se më pengo kur? Pretëm aty. Jo ti por gjatë deputat. Jo, s'ki shonë, ti tjerë, qka bën me tjerë do punë e jote. Po, unë e me edhe me ty. Jo, me mu, jo. Ti e me mu kur, ti e s'krokosh. Vullneti i popullit zgjidh dhe zgjedhja. Dhe për në zgjidhja. Pa të njerë i shumë. E vlerësoj përpjekjet për një qasje ma ndryshe, e vlerësoj përpjekjet, i kam lexuar me interes, edhe po pres me pa diçka ma serioze, do të thonë këtë drejtë. Mi po vetë fakti që është diçka ma ndryshe, unë e vlerësoj edhe pres me pas një ndryshim. Absolutisht po, është fatme lima. Dhe nuk ka asnjë arsyetim më tej që për shkak kryenësisë politike të Zotit Kurti e të vetë vendosjes në insistimin e tyre për ta bërë kryetaret kuvendit Alvolena Haxhiun pa i pas votat për herë të parë në historinë e re të Kosovës pa shumicë parlamentare, kjo situatë nuk duhet vazhdoj më tej. Ne edhe një herë përsërisim qëndrimin tonë, i ka rreth 40 opcione Zoti Kurti, këtë çka duhet është që vërtet të tërhiqet nga propozimit që nuk e ka shumicën, siç e kemi thënë se se ka pas as më herët. Gjatë kësaj jave do të publikojmë dhe një 15 pikësh të kësaj ose të agjendës të kësaj qeverie të unitetit. Me fjalë të tjera, këto 15 pikë do të ishin dhe 15 tema të kyçe me cilat do të merrej kjo qeveri e unitetit. Refuzimi i idesë për një qeveri të unitetit pa ofruar një zgjidhje tjetër, fatkeqësisht është insistim në vazhdimin e kësaj blokade 48 orëshe. Dhe kjo blokadë ose vazhdimi i kësaj blokade 48 orëshe fatkeqësisht por natyrisht do e çonte vendin në zgjedhje të parakohshme të reja ose të ndryshe ripërsëritje të zgjedhjeve parlamentare që patëm në shkurt, e zgjedhjet ose ripërsëritja e zgjedhjeve është gjëja e fundit që i duhet Kosovës. Kosovës tani më, siç kemi deklaruar deri tani, i duhet një qeveri e unitetit, e cila do të kishte një afat të caktuar kohor, një agjendë të caktuar. Thor për Albin Kurtin, marë i thot. Hajde juve spionalet, po qytetarit për spional është kjo me të vërtet e pa kuptim. Ta si duket e kanë një plan kriminal me na i bo 2 parë zgjedhje. Unë s'po di tjetër qysh me deshifru këtë sjellje kështu. Si të qoftë me kurrën është hera 30, unë e ftoj tash edhe presidentja më kyç, edhe mo mos të gjasin më tepër. Edhe i ftoj deputet, nëse kanë marrë rroga këto 3 muaj sa s'kan punu, le t'i kthejnë, ose le t'i japin për sos kindërdorf apo për një çështje humanitare. Shumë jam i nervozum edhe i shqetësum për që nuk u nalë aty. Nuk ka pas asnjë arsye. Marë i kohë.